Koha e duhur të filloni, sot bikarbonati në vend të pesticideve, ajo bën mbrekulli në kopshtin tuaj, ja çfarëndodh me lulet dhe me dheun. Nëse keni kopshtin tuaj, sa do të jeti math apo i vogël, soda e bikarbonatit mund të bëjë mbrekulli në kopësht. Soda e bikarbonatit me sheku i përdoret për pastrimin e shtëpis, dezinfektimin si ndime parë për bukuri dhe shëndet, por a e keni ditur që mund jetë dobishme edhe si ndim për kopshtin tuaj? Kjo është koha e duhur e vitit kur mund të filloni të përgatiteni. Soda e bikarbonatit në vend të pesticideve. Për të eliminuar dëmtuesit, soda e bikarbonatit është 100 fish më efikase dhe më e mirë se pesticidet. Mund të bëni me të spray organik për pesticide i cili mund të vrasë insektet të cilat i dëmtojnë bimët, siç janë tenjat e mirimangës, ndërkaq me atë rast nuk do të dëmtoni insektet e dobishme për ne. Përzieni një lukë të vogël sot bikarbonatin, 1/3 e filxhanit me vaj ulliri dhe një filxhan të vogël ujë. Përzieni mirë këtë kombinim derisa të tretet mirë soda e bikarbonatit dhe pastaj vendoseni në spërkatës dhe me të mund të spërkatni bimët. Lule më të bukura me ndihmën e sodës së bikarbonatit. Për lule të cilat rriten vetëm në dheun alkal, siç janë hortensia, begonja dhe germaniumi, mund t'i bëni të lulëzojnë edhe më bukur me ndihmën e sodës së bikarbonatit. Vetëm tretni pak sod bikarbonati në ujë përpara se me të tuitni lulet. Eliminojnë kërmijt. Mjafton të vendosni sod bikarbonati drejt për drejt mbi ta dhe ata do të ngordhin. Eliminojnë kërmijt. Mundeni dhe përreth bimve të vendosni shteg mbrojtës nga soda e bikarbonatit duke e vendosur drejt për drejt mbi dheun e lules. Bëni domaten të bëhet e ëmbël si molla. Thjesht zvogloni thartësirën e dheut përmes domates duke hedhur edhe sod bikarbonati. Rinoni bimët. Pas trajtimit me sod bikarbonati, lulet do të lulëzojnë si kur më parë. Mjafton që të vendosni 5 litra ujë, ta tretni një lugë me sod bikarbonati dhe një lugë kribdeti. Me këtë kombinim ujtni lulet, shkurret, murin e gjallë dhe çdo gjë që dëshironi që rritet vrullshëm. Vret baronjat. Ajo baronjë e cila nuk dëshironi të rritet rreth shtëpisë, mund ta zhdukni me sod bikarbonati. Baronjat i ujitni mirë dhe pastaj mbi to vendosni mjaft sod bikarbonati. Kushtojini kujdes që të mos e vendosni drejt për drejt në bimët të cilat i dëshironi sepse mund t'i digjni rrënjët e tyre. Vret krimbat në lakër, lulelakër dhe brokoli. Përzieni në përpjestim të njëjtë sodën e bikarbonatit dhe miellin dhe këtë tretje vendoseni mbi lulelakër ose brokoli.